Është femra, ka shumë përgjegjësi, duhet t'ja dalë në karrierë, duhet t'ja dalë në familje, duhet jetë një nënë e përkushtuar të punojë me fëmijët e vet. Kështu që femra ka nevojë për mbështetje në çdo hap të jetës. Që femra duhet bashkërisht me mashkullin të luftojë në jetë. Femrat kanë aftësi, mirë po janë më të brishta se meshkujt. Janë më të ndihshme, durimi është shumë i rëndësishëm, sepse çdo gjë rregullohet, çdo gjë kalon. Kështu që faleminderit, mirë, faleminderit. Ka puna vini? Unë jam nga Prishtina. Me priordi jam nga ana e Gjilanit, por kam lindur e jam rritur në Prishtinë. Sa bukur. Punon? Momentalisht jo. Po që të kaluar ti punuar? Po, kam punuar. Profesioni juaj? Jam hulumtuese shkencore e folklorit. Sa mirë. Një profesion që ka koqa kërkon? Kërkon shumë punë, sidomos në fushën ku kam qenë në folklor, kërkon shumë punë për shkak se folklori nuk është shumë në universitetet tona shumë i përfshirë, mirë po me punë duke hulumtuar po mundohem që t'ja dalë disi. Sigurisht jeni nën? Po, jam nën. Si e sheson një nën, një femër përgjithësi, një grua, mund të qenë e barabartë në shoqërinë tonë? Nëna, natyrisht femra, ka shumë përgjegjësi, duhet t'ja dalë në karrierë, duhet t'ja dalë në familje, duhet jetë një nënë e përkushtuar të punojë me fëmijët e vet. Kështu që ka shumë detyra, nuk është e lehtë jesh femër. Edhe nëse si je nën, i ke edhe tjera obligime, për shembull, të përkujdesesh për familjen, nuk do të thotë që vetëm femra që është nën ka shumë përgjegjësi, kanë edhe femrat e tjera që janë përkushtuar ndoshta karrierës më shumë. Unë mendoj se femra ka nevojë për mbështetje në çdo hap të jetës, edhe në familje, edhe në shoqëri, edhe në punë. Edhe nuk mendoj që femra duhet gjithmonë të luftojë vetëm. Unë mendoj që femra duhet ta ketë një ndihmë edhe prej të tjerëve. Sepse nuk mund t'i dim të gjitha. Na duhet edhe një perspektive e re, edhe prej njerëzve të tjerë. Kështu që unë them që femra duhet bashkërisht me mashkullin të luftojë në jetë. A mund një femër pa mashkull mos m'ja dalë një ëndër që mundet me bë për shkak? Jo, nuk është e vërtetë, sepse unë kam përfunduar studimet e doktoraturës në letërsi shqipe. Ja del, mirë po natyrisht me ndihmën edhe të kolegëve, edhe të profesorëve, domethënë nuk mundesh vetëm gjitha t'i arrish, domethënë e ke edhe ndihmën, mirë po natyrisht me punë gjithçka arrihet, edhe vetëm ja del. A mund të barabartë shoqëria me qenë një grua si një burr për shembull? Për aftësi nuk dyshoj. Femrat kanë aftësi, mirë po janë më të brishta se meshkujt. Janë më të ndihshme, janë më emocionale, kështu që ndodh që ndonjëherë thyhen, ndërsa meshkujt janë më të fortë. Në këtë aspekt mendoj që meshkujt e kanë një përparësi. Je feministe ti? Paka shumë kur u bëra nën, fillova ti respektoj më shumë të drejtat e femrës se pash rëndësinë e femrës në botë. Sa e rëndësishme është të jesh nën, sa fuqi duhet të kesh që të rrisësh një fëmijë. Por në çdo aspekt, s'po them vetëm nënat, gjithmonë jetë duhet të kesh e fortë që t'ja dalësh. Duket të ka ndryshuar jetën të qenërit nën? Po, në momentin që kam kuptuar që do të bëhem nën, më ka ndryshuar plotësisht. Nuk po them që nuk kam qenë e fortë ose e mirë edhe para se me qenë nën, mirë po më ka ndryshuar, ka bërë më të butë. Ka bërë kjo që ma shumë e kuptuar hallet e nanave, që kanë bërë sakrificat, që tash ti e gëzon këtë epitet? Gjithçka më ka bërë me kuptu çka është jeta, çfarë vlere ka ndoshta edhe besimi, çfarë vlere ka jeta në përgjithësi. Domethënë sa lehtë mundemi të ikim nga kjo jetë, edhe sa me rëndësi është që ato që i kemi t'i vlerësojmë. Ta vlerësojmë burrin, ta vlerësojmë fëmijën, ta vlerësojmë familjen ose ta vlerësojmë punën. Domethënë çdo aspekt duhet të dimë t'i vlerësojmë ato që i kemi. Edhe pse është e vështirë në natyrën njerëzore me falenderu, mirë po, është mirë. Gjatë rrugtimit keni pasur ndonjë sfidë? Po, natyrisht kam pasur sfida vazhdimisht, por ja kam dalë deri tani. Je fort para sfidave, ja del? Unë e di se e kam arrit një qetësi, që edhe një durim.
durimi është shumë i rëndësishëm, sepse çdo gjë rregullohet, çdo gjë kalon, kështu që duhet të jemi të fortë që ti përballojmë, po edhe ti kalojmë me qetësi. Par grua fort. Faleminderit. Një mesazh gjitha nënave, gjitha vajzave, kudo që janë, gjitha grave, një mesazh që i motivon për jetë. Çfarë kishe thënë në fund? Unë vetëm do t'ju kisha thënë ta duan veten më shumë. Ta duan veten, edhe ta vlerësojnë veten, t'i vlerësojnë vlerat e tyre, edhe të jenë të lumtura me ato që kanë arritur deri tani. Sepse çdo sfidë, çdo arritje është me vlerë. Ja, shumë kënaqësi, të uroj më të mirat, sukseset më së ndalshin. Kënaqësi shumë që më takom. Faleminderit shumë, faleminderit për mundësinë të tregoj të vërtetën time. Faleminderit. Faleminderit. Kalosh mirë.